Për gati 2 orë ushtruan të gjithë argumentat të cilët ne kemi paraqitur që është një bord antikushtetues, një bord i cili nuk ka se ka sjellur absolutisht asgjë të mirë për sa i përket qytetarëve shqiptar në aspektin e monitorimit apo të uljes së çmimeve të produkteve ushqimore, por ka ndodhur krejtësisht të kundra, duke patur parasysh periudhat të cilët është ngritur ky bord. Nga marsi në vitin 2022, për i gati 10 muajsh, deri tani ka ndodhur efekti krejtësisht i kundërt që në çmimet e produkteve, sidomos të shportës, janë rritur.